një komponent shumë i rëndësishëm është këshilla. Dhe Zotën në atë familje, në atë biznes, në atë lokalitet, ku mirët për bazë këshilla, ajo familje, ajo biznes dhe ajo lokalitet kanë me përparu. Aty ku mirën dhe praktikohen këshillat, aty ku me pasën bereqet, aty ku refuzohen këshillat, aty ku nuk mirën për bazë këshillat, aty është fillimi i shkatërimit, aty dhe në atë vend, apo tek ata njerëzit, të cilët nuk pranojnë këshilla nga të tjerë, dhe thojnë se unë jam i ditur, unë i di gjërat, unë e kam studiuën këtë punë dhe nuk kam nevoj për këshillat e të tjerëve, aty vesh ka filluën degradimi. Për Zotin e lumë, Rasulullah i ka qenë profeti Allahut, pejgamberi Allahut, është këshillu me njerëz dhe i ka pranu këshillat e të tjerëve. Një ditë prej ditëve, me ushtri Rasulullah, me ushtri i ka pozicionu në një vend. Dhe njerën nga shokët po pyetë, ja Rasulullah, atë ka urnu Zoti për mu pozicionu në këtë vend? Tha jo. Atë ka dërgu Gjebrail Eminin më thonë se pozicionu në këtë vend? Jo. Tha mu ma mur mendja sa është maj përshtatëshëm. E në atë moment, a i tha, ja Rasulullah, neve jemi pozicionu këtu, po kronin, burimin e ujit, e kemi përpara. Armikun e kemi ande. Kur të fillon dy luftimi, ndoshta neve na zbraps armiku, e na ikmi pej ujit, pej kronit ujit. E në atë moment, kur nbetmi pa uj, neve kemi humbën. Neve s'mujna me i përbaluën kësaj. Rasulullah i tha, vallahi, ti ki me drejt. Ti je me drejt, neve dëmi me shku shumë për para, me kalu burimin, që edhe nëse ndodhë zbropsja, neve për sëri e kemi kronin këto mbropa neve. Dhe Rasulullah i e murë këshilën, dhe nga i moment tha, feja është këshilë. Shpesh herë profeti vetë, e përdorke fjalë të pakta për të përçu një ide shumë të madhe tek të tjerë dhe tek mosa. Ta këshillosh dikën, do të thotë ti duash ati të mirën, individ qoftë, apo omet, popull. Neve, se cili këshillojmë nga një person. Besoni që në atë moment që t'ja japësh këshillën dikujt, je duke bërë ndimën më të madhe ndaj atij personi apo ndaj asaj familjes. Nuk është ndima vetëm ti dhurosh dikujt diçka aspektin material. Ndima më e madhe është ti ndihmosh atij moralisht, ta përkrahësh dhe të njëjtën kohë të mbjellësh një njohuri që atë ta nxjerrësh nga errësira në dritë. Vetëm atëherë do të thëtë ti e ke marrë shpërblimin Allahot, një umet ku individet vazhdojnë të këshillojnë njën i tjetrin, i nxha një ujit i cili është i rjedhshëm, i cili ecë, e uji kur është i rjedhshëm, i cili ecë, lejohet me u përdor për pije, jo vetëm për pastrim, po edhe për pastrim edhe për pije, mirë po një uji i cili nden, është nden aty, nuk ka qarkullim, a i ndoshta mundet ndo njerë mu përdur vetëm për pastrim, ndoshta atë, se përpije nuk vjen do thot në shpreje. Kështu që atë njohuri cilën e ke, kur të posh dikant që e ka mangësi atë, pa tjetër do thot duesh me jadhuruan atë.